se shumë fmitjer të lindun për endim, që ta kesh një dashurit madhe për vendin tënë, sepse do të kesh edhe identitet këtu në vendin ku jeton, e atë identitet një vena edhe baba, atë identitet një sëllë në ja japim fmive tonë, ata e din kush janë. E krejt këtë punë e ka bu baba im, shembollajt. Dëgjues të dashur të Radio Zëri Kosovës, me keqardhje të madhe ju lajmërojmë se emisioni i Radios Zëri Kosovës tani për tani ndërprehet për kohë të pacaktuar. Ju dëgjues të dashur duhet të informoheni të parët me këtë vendim arbitrar të çarçeve armike se këtë radio nuk po e mbyllin miqt, por armiqt tan nga Beogradi e nga Belgjika. Sërbën dhejtë, nuk lan gur pa rrotulluar, nuk lan vrim pa i futur hundët, nuk lan konferencë, plenum e kongres të nivelit më të lartë shtetëror jugoslav pa e parashtruar temën e nxehtë e aktuale që të ndalohet zëri i shqiptarëve patriot kudo, që të mos thuhet realiteti ynë i hidhur në një komunitet me më se 20.000 shqiptarë siç është Brukseli i Belgjikës, por me çdo kusht të dominoj propaganda armike e Beogradit, të dominoj gënjeshtra, shpifjet dhe trillimet e zjera në kuzhinat helmuese të Beogradit. Këta hapa të sërbëmdhënjve do të realizohen plotësisht nëse ne heshtim, nëse ne akoma bëjmë gjumë dimror, por nëse ne i u kundërvihemi qëllimeve të erta të Beogradit, aty ku mungon aktiviteti revolucionar, aty shtohet aktiviteti i UDB-s dhe ai reakcionar. E kjo, nëse dikujt i konvenon, Kosovës dhe ne bive të saj nuk na konvenon as për së afërmi. Musa ishte djali i një familje punëtore të Mitrovicës. Ai lindi më 11 korrik të vitit 1946 në një familje me tradita të mirë fillta patriotike. Si shumica e familjeve mitroviciane dhe kosovare të asaj kohe, ai u rrit plot mundime dhe varfëri. Babai i tij ishte i lidhur me lëvizjen kombëtare shqiptare dhe një person që ndiqej nga afër prej shërbimeve sekrete jugoslave. Ishte ende i vogël kur babai i tij u arrestua dhe 7 djemë dhe 3 vajzat e familjes mbetën në mes të 4 rrugëve, që në fëmijëri, i ati kishte ngulitur në shpirtin e Musës së vogël ndjenjën e trimërisë dhe dashurisë për atë dheun. I ati kishte bërë mjaft kujdes, duke i treguar për trimërit dhe luftën e Shaban Polluzhës. Musa kishte dëgjuar dhe parë nga afër të merret e torturave të pushtuesit kundrejt bashkëdhetarëve të tij. Ai u gatua me idenë përjetshme se liria nuk durohet, por fitohet, se atë dheu shlirohet vetëm me pushk dhe jo me fjalë. Musa Hoti nuk mbeti gjithnjë i vogël, a i rritej së bashku me ndërgjegjen e shqiptarve, rritej me frymën e qytetit të vogël të minatorve, rritej së bashku me rinin dhe djaloshari në Mitrovicës, me atë djalëri
që një ditë do të merrte pushkën që nga Mitrovica e deri në Bruxelles për çlirimin e vendit, për krijimin e Republikës së Pavarur dhe Sovrane të Kosovës. I përballur në mënyrë të vazhdueshme me torturat dhe represionin famkeq serb kundrejtatit dhe mësuesve të tij, Musa do të punonte me gjakftotësi dhe mençuri për zhvillimin e lëvizjes kombëtare dhe rritjen e ndjenjës avdetare tek nxënësit në Mitrovicë. Ai do të bëhej korifeu i librave të ndaluar të asaj kohe, duke i lexuar vetë i pari e duke i përhapur ata në rrethet më të besuara dhe avdetare. Puna e tij bëri të mundur ngritjen e vetdijes kombëtare në radhët e inteligjencës së re, të asaj inteligjence që do të bëhej më pas flamurtarja e lëvizjes kombëtare. Veprimtaria e tij u bë shkak i përjashtimit nga shkolla normale e Mitrovicës. Mirpo Musa shkoi dhe i vazhdoi studimet në normalen e Prishtinës. Përfundimisht, shërbimet sekrete serbe jo vetëm që nuk e mposhtën, por e afruan atë në zemrën e lëvizjes së shqiptarëve, në Prishtinën e Madhe, në atë Prishtinë ku vlonte gjaku i rinisë, ku vlonte ndjenja dhe dashurisë dhe vetdijes kombëtare. Me mbarimin e studimeve në Prishtinë, Musa fillon punën si mësues në fshatin Dritan të Drenasit. Në vitin 1968, Musa Hoti u bë një nga aktorët më të rëndësishëm të lëvizjes shqiptare. Ai ishte ngarkuar me organizimin e demonstratave nga Tetova deri në manastir. Pas ndjekjeve dhe gjurmimeve të shumta, pas aktiviteteve kundërpushtuesit slavo-komunist, Musa Hoti largohet nga puna si njeri i rrezikshëm dhe i papërshtatshëm politikisht. Pas përjashtimit nga puna, filloi saga e përndjekjeve, persekutimeve ndaj Musës, i cili tashmë ishte bërë një armik i betuar i serbëve dhe sistemit jugoslav. Shërbimet sekrete të asaj kohe nuk donin të mjaftoheshin vetëm me këto të ashtu quajtura vogëlsira. Për ta, Musa ishte bërë shumë i rrezikshëm dhe duhej azgjësuar. Për të gjitha këto arsye, në vitin 1979, Musa do të linte Kosovën për t'u larguar përfundimisht larg saj në Belgjikë. Musa Hoti vendosi të shkonte në Belgjikë, vend i cili kishte pritur dhe strehuar prej disa kohësh në cilësinë e refugjatit politik dhe vëllain e tij, Isën. Mes të tjerash, siç ka thënë dhe vet Musa, në Bruxelles ekzistonte një emigracion i vjetër shqiptar që e kishte zanafillën diku aty nga fillimi i viteve 50. Mërgata shqiptare e Belgjikës kishte një peshë specifike për çështjen shqiptare. Aso kohe, Belgjika ishte, si të thuash, tribuna e fjalës së lirë, jo vetëm për kosovarët, por dhe për shtetin am. Brezi i parë i emigrantëve ishte kryesisht politik dhe i ardhur nga Shqipëria pas vendosjes së diktaturës komuniste atje. Këta u pasuan dhe nga ardhja e emigracionit politik kosovar, duke bërë të mundur ushtrimin e një aktiviteti të mirë fillt kombëtar në dobi të çështjes shqiptare në tërësi dhe të Kosovës në veçanti. Pranvera e vitit 1981 ishte pranvera e madhe e shqiptarëve. Në Kosovë kishte filluar lëvizja studentore dhe Musa Hoti me shok, në mënyrë të organizuar, e përcillnin njohonën e tyre deri në kancelaritë e Brukselit. Qëllimi ishte i shumëfisht. Së pari, t'ju jepe i studentëve një mbështetje gjithanshme nga diaspora në mënyrë që lëvizja e tyre të mos shuhej, por të merrte për masa më të mëdha dhe të kthehej në një lëvizje popullore, dhe nga ana tjetër të sensibilizoheshin në maksimum institucionet belge dhe europiane për gjendjen në të cilën ndodheshin shqiptarët e Kosovës. Në atë periudhë, siç e nënvizon vet Musa në shtypin e kohës, në bashkëpunim me Enver Hadrin dhe Vebi Ibrahimin, të dy të vrarë nga UDB-ja, filluan organizimin e mbështetjes dhe sensibilizimin për gjendjen në Kosovë. Në atë kohë, Enver Hadri ishte kryetari i Komitetit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit në Kosovë, ndërsa Vebi Ibrahimi përgjegjës i Partisë Nacional Demokratike të Beneluxit. Të dy këta veprimtar u azgjësuan në Bruxelles nga UDB-ja Jugoslave në një interval kohor prej 9 vitesh. Musa Hoti ka qenë një bashkëpunëtor i ngushtë i disa figurave të shquara. Ka qenë bashkëpunëtor i Enver Hadrit. E Musa ka qenë një veprimtar, një qendër rrësilës
jenë grumullu atë detartë tjesht zakonshëm edhe kanë vepru zbashku. Musa Hoti bashkë me Enverin dhe Biun e të tjerë organizuan demonstrata në Bruxelles në shenjë përkrahje dhe solidariteti për studentët e Prishtinës. Si pas shtypit të kohës, një muaj pas organizimit të këtyre demonstratave, në Bruxelles do të mbërrinte Kadri Zeka dhe Bardosh Gërvala. Musa Hoti dhe Enver Hadri do të ndihmoni në mënyrë tepër aktive për organizimin e një demonstrate për para ambasadës Jugoslave në Bruxelles. Në po atë periud, Jugoslavia e shqetsuar për këto lëvizje të pa kontroluara prej saj dhe që po merrnin karakter ndërkombëtar, do të dërgonte në Bruxelles një delegacion intelektual kosovar për të manipuluar Kosovët e Belgjikës, duke propaganduar se gjendja në Kosovë ishte e qetë dhe mëse normale. Diku në fillimet të vitit 90, kam pas rastin pasaj të atakoj në Bruxelles. Në aktivitetet tona të cilat silëshin me diasporën, por edhe në aktivitetet tona që silëshin me afirmimin e problemeve të Kosovës para organeve ndërkombëtare, dhe Bruxelli ishte një prej atyre qendrave ku shpesh delegacionet tona, njerëzit tona, aktivistët e Kosovës, në përpjekje për të dëshmu se jemi brutalisht të shkelur nga një regjim brutal i Miloševićit. Musa Hoti me shok penguan dhe diskredituan këtë delegacion i cili nuk mundi të bënte asnjë aktivitet në Bruxelles. Pas ngjarjeve të vitit 1981, bashkë me shokët e sipër përmendur, Musa Hoti filloi me zelle në mënyrë shembullore organizimin e emigracionit shqiptar në Belgjikë. Ai kërkonte një organizim të mirëfillt politik, jo vetëm që të jepte mbështetjen e duhur për studentët e Prishtinës, por mbi të gjitha, të zhvillojë dhe të rritej një lëvizje e mirëfillt politike, e cila do t'i bënte të ditur Europës perëndimore gjendjen dramatike në të cilën ndodheshin shqiptarët në Kosovë. Gjithmonë duke ju referuar historisë dhe vetë rrëfimit të Musës, sigurimi serb ishte ndërgjegjësuar për problematikën e Brukselit. Ata do të organizonin me mjaft kujdes një gjueti shtrigash, pikërisht në Bruxelles, për të asgjësuar aktivistët e dalluar dhe në këtë mënyrë donin të ndalnin hovin e lëvizjes që po organizohej çdo ditë më tepër dhe po jepte rezultate konkrete në shumë aspekte. Në telefonit ke pas kontakte të vazhdueshme me Musa Hotin. Musa Hotin bënte përshtypje të jashtëzakonshme e kishte një shkrim shumë të mirë. Ato letra që vishin nga e ledzësha me knasin më të madhe. Dhe ndërkohë morëm vesh që të themelohet dega e Lëvizjes Nacional Shqiptare Kosovës e në Bruxelles. Musa Hoti me Rashat Sahitajn dhe Enver Hadrin e të tjerë e themelun degën e Lëvizjes Nacional Shqiptare Kosovës, një degë cila me vërtet ma vonë tregoj aktivitet shumë të dendur. Pas kalimit tim në Evropë, pas u vran shok, Jusuf Gërvala, Bardosh Gërvala, Kadri Zeka, ishte kërkesë e shokëve që të kalojnë në Evropë, edhe kaluan në Evropë. Pas kaluan në Evropë, pas një kohë jo të gjatë, më thiri Musa Hoti, shkoj në shtëpinë e tij. Dhe vazhdimisht kuptohet punonin për qashtin shqiptar kombëtar. Musa ishte shumë aktiv. Ishte shumë i zgjuar, shumë inteligjent. Mi gjitha ishte përcaktuar shumë mirë, shumë drejt. Dhe mund të thëmë që në diasporë në këtë Evropën, krahu ma kombëtar i qartë ka qenë Bruxelli. Po u them sinqerisht, për herë parë kur kam shku në shtëpinë e Musa Hotit, ka bo përshqyptit të jashtëzakonshme vetë banese ti, vetë që pje ti. E kështë pati grua të mrekullueshme, fëmijët e edukum shumë mirë, dhe shtëpia e Musa Hotit ishte një qerdhe patetike, ishte një shoqat, një klub, kombëtar. Aty të boheshin aktivistët e gjitha rrymave. Musa Hoti nga natyra ishte shumë tolerant. Musa Hoti në këm taku në banisën e doktor profesor Sefedin Fetiut, që ishte atëherë që shërohej në Bruxelles në vitin 85. Musa Hoti ka qenë një bashkëpunëtor i ngushtë i disa figurave të shquara. Ka qenë bashkëpunëtor i Enver Hadrit. E Musa ka qenë një veprimtar, një qendër
rrëth cilës jenë gërmullu atë detart tjash zakonshën edhe kanë vrepru zbashku një person i cili ka ditë shumë mirë edhe me laps t'i shprejh mendimet e veta ndjenjat e veta është të vërtit që Musa Huti e ka formu radion si një pik zëvënës e rrëth qështjes Kosovës jetën e mërgimit pata fatin e mirë që nga orët e para të ardhjesime në Bruxelles të njohë sa afërmi mikun, vllajin, patriotin e paepur dhe birin e madh të mërgatës shqiptare në Belgjik, dëshmorin e kombit Musa Hoti. Ishim afër njëri tjetrit kur themeluam shkollën shtipe, kombëtare shtipe me mësim plotësues, e cila edhe më parë kishte funksionuar, por jo me metodat dhe metodologjinë e punës të viteve 90. Po ashtu me Musan ishim afër njëri tjetrit kur themeluam qendrën e kulturës shqiptare në Bruxell. Musai pa pretes kryen të punët e sekretarit të qendrës. Me Musan po ashtu fillimisht ishim edhe kur për herë të parë themeluam bashkësinë shqiptare në Belgjik, Musa Hoti punoi edhe si punëtor publik në administratën sociale të Brukselit. Duke qenë si në punës si kësaj administrate, e di mirë se kemi qenë, gjdo kohë kemi qenë së bashku, Musa Hoti ishte i angazhuar maksimalisht që të undimoj shqiptarve halemdhenjë në atë kohë. Ne ditnim se kush ishte Musa Hoti, si Qysheceka prej krismave të ti, në ato momente kur në Kosovë fillun dhe arrestimet, vrasjet dhe shurja me gjak e manifestimeve të rinisë kosovare, disi kaloj se një formë pesimizmi të masa në Kosovë, por krisma të Tahir Mezë dhe Musa Hotit gjithsesi e ngjallën prap e rinin kosovare që të ka shpresë për angazhimet e tyre më të tutjeshme deri në lirimin apo këto ditë dhe pavarësimin e Kosovës. Unë Musa Hotin e kam njohur në vitin 1981, ishte koha kur bëheshin manifestimet në Bruxelles dhe në qendrat ndryshme evropiane për përkrahjen e manifestimeve në Kosovë dhe përkrahjen e Kosovës. A ishte i lidhën edhe, do të edhe me shumë personalitete që ishin mërgim, do të që ishin njohëra, ka bashkëpunuar edhe me Jusuf Gervalën, me Vlazit në Vosela, sidomos me Sabri në Voselën, me Enver Hadrin këtu dhe po them kontributi i tij ka qenë mjaft i madh për arsye se ishte shumë aktiv bashkë me vllahun e tij. Pastaj Musa ja do të thonë është një nga gjeneratat si të them mërgat, nëse merret mërgatën në përgjithësi, edhe pse mërgata vërtet është një sfidë në veti, andaj edhe vetëm Musa çdo mërgimtar ka qenë sfidë në veti. Musa ja erdhi edhe që në vitet 81 më ishte të jetë aktiv. Është rasti i parë për shkak të manifestimit të vitit 1981, për shkak Musa ishte gjithmonë prezant. Ishin edhe manifestime tjera për shkak me zotin Berhadri, për shkak që kemi patur manifestimin e parë për shkak në hotelin Sheraton, Musa sigurisht që ishte prezant. Është shumë interesant duhet citoj edhe një nga rastet për shkak me ardhmën e Rugovës këtu, që një nga personat e parë që më pyeti me vërtet ku është Musa Hoti. Edhe Musa siç ishte ashtu modest, me vërtet ishte i qëshum dikun ashtu rrinte se kishte modestin, mi po gjithmonë edhe meditonte asi. Erdhi edhe tha morë Musa sa i bukur që nke po, sa i madh je. Musa e me gjithë modestin asi, ja për rrethonat imponuin. Kështu ishte me vërtet modestia te për e madhe Musa Hotit asi. Musa ja përveç rrugtimit edhe gjenezës familjare, të më edukatës familjare asi, a i posedon të dhe një intelekt mjaft të thukët. Edhe është shumë e vërtet që ne si mërgat të përballëm me problemet e Kosovës në rrethana krejtësisht tjera nga këto që janë sot,
si do qofte, arrinim që të denoncojnë në të krimin e shtetit sërë, për shumë, që bëhen ndaj Kosovës, e institucionet të Kosovës. Gjitha shkrimet e ti ka shërby në atë kohë, sa ishte ai gjallë, kanë shërby levizjes diasporës, po shpesh edhe ato shkrime, autorësia e Musa Hotit është humbë. Gjitha thirrjet, gjitha komunikatat, gjitha shkrimet që në bondë që kanë dalë në atë kohë, prej vitit 85 deri në vitin që u largu Musa prej neve, po thuisin gjitha ato ka pas dorë, mbretësia e pendës Musa Hotit. Në varbullën e ngjarjeve të vitit 1981, kur si pak kusht tjetër, ose si i vetmi nga diaspora shqiptare, bëri emër me kryk të pushkës, mund në qendër të Bruxellit, duke qelluar për vdekje një oficer të lartë të shërbimit sekret Jugoslav dhe duke plagosur dy të tjerë po të ati shërbim. Unë i kam kërku Musës që dhe më qunë në hotelin ku o bo atentati dhe kam kërku që të ullën ka rikën ku e ka qeni ullën në atë ko dhe e kemi një farfur me rikë për të skenën se si ka ndodhë. Them se në atë kohë të vritë dhe të bëhet atentat në një ambasador të një shteti që ne e urrenim, ishte një punë e madhe për neve, ishte një motivim, ishte një shpresë që ka shqiptarë të cilët kryjnë dhe vepra tima, dhe ishte edhe një dritë. Edhe pse pak e zbetë, se ishte një rast i vetëm që kishte ndodhë, që s'kishte ndodhë dekada, për thamë, me diasporën shqiptare. Po ishte një shpresë që do të ketë edhe djemë tjerë, tijë. Jehona e pushkës së Musë Hotit në Bruxelles, në kohën dhe në momentin kërë ndodhe e gjarje, ishte shumë e marë. Ishte edhe trimëruse për ne që ishim të organizuar dhe që në kronim e jetonim në Kosovë, sepse deri në atë kohë ishim suar të hanim shuplakën, të japën, po dhe plumbin nga shkallë. Ishte Mushka ka irë mes në prekash, në parëmër në sotit në pastaj në Bruxem, që në gjallën shpresën, që në gjallën vëzime dhe e këthyllë dignitetin për Shqiparët të Sotës. Ka qenë nënë në Musa Hotit edhe e ka fitu atë betej, atëherë ka qenë shumë dishka befasuse sepse në ishë mësu më në vra gjithkon edhe me kajtna shumë me kajt, kurse Musa Hoti e kishte boni një vej për tjetër
vepër tjetër të kundërt të kish bëu, kish bëu atë rezistencë atë qendresë të jashtëzakonshme. Ku ka më nuk e ka qenë të dira vetë, po ka lërgu të dira e nona vetë aty në shkrive. Veprimtari për çështjen e Kosovës Musa Hoti është vrarë të ejtën në mbrëmje në Bruxelles në rrethanat deri më tani të pasqaruara, njofton vllau i të ndjerit Isuf Hoti nga Mitrovica. Deri tash nuk kanë dhënë asnjë informacion shtesë për shkaqet apo motivet e vrasjes së Musa Hotit, i cili është gjetur i vrarë më 16 janar në orën 1 pas mesnatë në kryeqytetin e Belgjikës Bruxelles, ku ka jetuar dhe vepruar prej vitit 1975. Në datën 16 janar, rreth orës 16, Musa ka shkuar në kafen Vokshi. Në këtë kafe, ai ka qëndruar deri në orën 23:30. Më pas ai ka shkuar në një kafe tjetër, e cila quhet L'Espérance, Shpresa. Musa ka qëndruar në këtë kafe deri në orën 12. Më pas një mik i tij e ka çuar me veturë në afërsitë një stacioni metroje. Supozohet se Musa ka zbritur nga vetura në stacionin e metros Botanik. Mendohet se ai ka dashur të kthehet në shtëpi dhe ora ka qenë rreth 12:15 minuta e natës. Normalisht, ai duhet të zbriste shkallët elektrike për të marrë metron, por trupi i tij është gjetur në parkingun Lua. Ky parking hapet për publikun në orën 6:30 minuta të mëngjesit. Ky i fundit është i pajisur me kamera në çdo kënd të tij. Trupi i Musa Hotit është gjetur i pajet në katin e tretë të parkingut të nëndeshëm, në vendin e parkimit me numër 3000. Ball për ball, në vendin ku është gjetur trupi i Musës, ndodhet një kamerë, e cila normalisht duhet të kishte shpjeguar enigmën e vdekjes së tij. Natë natën e 16 janarit ka dalë edhe na ka thonë që të në familje, tha vajzën e madhe më quhet Mimoza. Tha vetëm marakun e Mimozës e ka. Tha po dalë dhe zvonona. Svënona shumë të të kthejnë. Dhe o dalë, mos kena ditë kur gjatë nesër me që ashtu pitë, janë si kur rast i parë. Këm qenë punë të artë për i punë, në i këm gjetë 4 pëllecë civila dhe një zonë një bashkëpunëtore të një. E si që këm pa që atë zonjen, për me një herë këm ditë që musën e që kanë vëti, e kanë vratë. Erdhen hynëm këto mrenda, kërkush vetë mune dhe që ajë zonje. Tha shka bu me ta e kanë vrahe, vetë me kalun të krytë. Edhe të ka qenë një moment pak shumë ajranë, dhe se asë një fmi nuk i kisha ofer, ka qenë ka ora 1 ditës, 12:01. Fmija asë njeni nuk e dishin që ka u bo. E ku më lajmru mas pari këtë vajzën, më në shoqen. E ku më fru shpe, ka qenë ba 20 vete. Më ndeja të këna fillu e me tërgu edhe vajzës, ka dalë, u bonum. Dhe që shu bënëm shumë të fort, se pa tjetër një fort në erë dhe mi lajmru, s'kishe ku shkanë tjetër shku. Në 4 gusht të atë një, isha duke u këthyrë nga shteti në shtëpi me babën dhote, ku një shok më afru ka dale e po më thëtë. Halil tha shkanë në shpi, dhe ndezoj lajmet, se s'do 10 minuta po përmenim emrin e vllahut tanë. Pas i dezum lajmet, baba shkajt të vlahë i vetë, në vëllën të aza, pas pak minuta shë këthinë, që të dy. Më drejtu baba, po më thëtë, jo, Halit, tha, se kam ditë, që të koke ka si fortë. Po syshe kanë vra, tha Musën. Balë për balë, a mësë shpine. Jo, i thash o babë, Musën, thash, nuk e kanë vra, po Musa i ka vra e ta. Jo, tha, trimi babës. Tha që me pas nga të ja kësha la kam të ja kësha për ujë. Pas pak kohë e ardhen edhe vlazën e tjerë, e në udejtu. Që në djemë tha që ka për ju thënë.
Tha, tash jemi hasmu Celtas me 20 milion. Në atë kohë ka Jugoslavia i ka pas 22 milion. Tha, nuk është mirë tash e tutje natër me dalë vetë. Pa dhe nëse ju nëzë puna të ke funit, nuk bën me dekla pa në zonje për funi. Mu më kujtuhen do momente kër isha shumë më i vogël, që mirë kërë në për shoqata shqiptare, për mi ftu shqiptarët, mi thirë shqiptarët, me dalë në për demonstrata që u bëjshin para ambasadës Serbisë dhe para komunitetit evropian në Shuman, që gjithë shqiptarët ka i shqipë ka mujë kemi mbledh i thirke për mu bo demonstrata ma e vërtet, ma shumë popull. Më mi e kam mi kazukejt botë se që shumë puna atë jetën i në Kosovë, për me ndryshu kjo punë që për mu bo ma Kosova të manë që shumë odof mu bo si që botash. Mendoj që na i ka dhuru gjanat kryesore që duhet prindit ja dhurën fëmijët. Mendoj që edukata që na e dha baba si dhe nana, po sidomos shembulla që na e dha baba, ka qenë edhe është edhe do jetë pasuria më e madhe që e kam une, që e kam për ta jetu jetën time, sepse na ka mësu çka është respekti, e kur e respekton njeriu, dihet që edhe të tjerë të respektojnë. Na e ka mësu dashurinë, dihet, dashurinë e kombit, atë neve në ditën e sodit, edhe fëmijëve tonë, edhe fëmijët tonë, ashtu i edukojmë, edhe është shumë shumë e rëndësishme në jetë, sidomos kur je sikurone si shumë fëmijë tjerë të lindur në Perëndim, që ta kesh një dashuri të madhe për vendin tënd, sepse duhet të kesh edhe identitet këtu në vendin ku jeton, e atë identitet një vënë edhe baba, atë identitet një se në ja japim fëmijëve tonë, ata e din kush janë. E krejt këtë punë e ka bo baba im, shembulla e ti. Gjena shumë krenare, sepse ka shku, po është shumë kosh ndronë me shku si që ka shku aj. Dhe me thanë që vdekja e ti e ka një sens. Një kuptim. Nuk është një vdekje që thjesht, vdek një riu edhe kur gjo nuk la, kur gjo nuk boni. Vdek për që atë idealin e ti, i orientoj shumë njerëz në qatë idealin e ti, la diqka shumë të madhe. Babën e kemi pas jo vetëm babë, po edhe shok. Dhe me thanë që e kena pas një mardhanje të gjithë fëmit, jo vetëm mune, dihet, kuptohet. E kemi pas një mardhanje të them ma te për shoqnore, se sa familjare. Kemi qenë shumë të lirë me babin. Çdo sen e kemi nda bashk, kemi mujtë me dialogu, ka qeni njëri shumë, me shumë tolerim, me shumë mirë kuptim. Mesajji im i sinqert është që shumë kush thët në ditë sodit batë su kry. Unë e mendoj që hala nuk u kry. Nuk u kry. Mendoj që duhet rinia ta vazhdojnë cakun tjetër, u arrit një cak i vogël, pavarësia Kosovës. Do të bashkohet Shqipëria e madhe. E kjo e bën brezi tjetër. Nuk u kry puna. Nuk do të gëzohen vetëm me kaq. Se nuk u kry. Babi im, në janar 2004, ishte acar edhe akull. Telefoni nuk cingron. Prita këtë këtë, babi im sa imrohet dot. Një dit, babi, kur të rritëm, me studime do të ngritëm.
dosjen tënde ta marr në dorë. Do të zbuloj çfarë ka ndodhur. Ushton drini, shtohet dreka, të kujton për jetë leka. Kërset pushka, gëzohet trimi, s'të haron për jetë nga ime. Jehon kënga, buqet buria, kur në jetë s'të haron rrimi. Plejada e djemve të Bruxellit, plejada e djemve të vitit 1981, ishte brezi i sakrifikuar për Kosovën dhe për Lirinë. Shërbimet sekrete serbe në atë kohë vranë njëri pas tjetrit ajkën e inteligjencës dhe veprimtarisë shqiptare. Ata vranë Vebi Ibrahimin, Jusuf Gërvallën, Kadri Zekën, Bardhosh Gërvallën, Enver Hadrin dhe më pastaj Musa Hotin. Këta njerëz mbajtën gjallë aktivitetin e lëvizjes kombëtare në Kosovë dhe në diasporë. Musa Hoti u varros në Kosovën e tij të zemrës. Ai u mbulua me dheun për të cilin kishte luftuar gjithë jetën e tij. Ai derdhi gjakun për atë dhe që kishte derdhur aq shumë djers. Musa u përcolli shoqëruar nga njerëzit e idealit, nga miqtë, shokët, familjarët, por dhe nga ata të panjohur, të cilët ja u kishin ndier krismën plumbave të tij kundër UDB-s atje në Bruksel. Musa Hoti është nderuar nga njerëzit e thjeshtë, nga njerëzit e ndershëm. Ai nuk e zgënjeu kurrë shoqërinë, njerëzinë. Ai nuk i shkeli kurrë idealet e tij dhe idealet e kombit të tij. Mirënjohje njerëzit ja thanë ndërsy, por dhe ata që nuk kanë mundur t'ia thonë ndërsy, ja thanë me zemër. Ai nuk zgënjeu askënd. Kurrë, bile as ditën që mbylli syt dhe mori me vete enigmën e vdekjes së tij. Musa Hoti e deshi Shqipërinë, e deshi Kosovën. Ai ishte njëri me zemër arbri dhe shpirt kastrioti. Fjalët e tij zbardhin shpirtin e Dardanit dhe shpirtin e shqiptarisë. Mirënjohje të përjetshme për Ivatanin të Arbër. I lehtë të qoftë dheu i mëdhëut. Lavdi.